fakt sot luhet derbi Tirana Partizani në orën 19 në stadiumin Air Albania. Do të kemi lidhje direkte me zëvendës trajnerin e Partizanit Kalarin, por gjithashtu edhe me ish kapitenin Bardhe Blu Gentian Muça, i cilit mos harojmë në datën 25 prill kandidonte për deputet të Partisë Demokratike. Ai gjithashtu është një musliman i devotshëm dhe do ta kemi një lidhje direkte në këtë ditë të rëndësishme për muslimanët siç është Fitër Bajrami, por në këtë ditë të rëndësishme edhe për futbollin në Shqipëri. Ju kujtoj edhe njëherë se në fakt sot luhen të gjitha sfidat e kategorisë superiore, luhet për javën e 33 të kategorisë superiore, aty ku në orën 16 do të zhvillohen plot 4 sfida, do ndeshet Kastrioti me Teutën, ndërsa po ashtu do të ndeshet Bylis me Vllaznin, Laçi me Skënderbeun dhe Apolonia me Kuksin. Të gjitha këto sfida, pra 4 sfida do të zhvillohen në orën 16, ndërsa siç e thash dhe më herët, super sfida kryesore e javës mbetet derbi Partizani Tirana që do të luhet në Air Albania në orën 19. Ne do të kemi në një lidhje direkte për pak çaste zëvendës trajnerin e Partizanit dhe gjithashtu ju njoh edhe një herë tjetër me tabelën e klasifikimit aty ku kemi Teutën tre ditur të parën kryesuese të kampionatit me 59 pikë, një pikë më pak Partizani me 58 pikë, kemi Laçin më pas me 56 pikë, Vllaznia që në fakt ka kryesuar për një kohë të gjatë kampionatin por gjendet në vendin e katërt me 54 pikë, ndërsa më pas është Tirana me 53 pikë, Kuksi 39, Kastrioti 31, Skënderbeu, Bylis dhe Apolonia mbyllin klasifikimin e kategorisë superiore. Në këto momente do doja të përshëndesja Kalarin, i cili është zëvendës trajneri i Partizanit. Faleminderit që jeni në Breaking. Përshëndetje, faleminderit. Kalari, ndodheni në grumbullim në Mosgaboj, si është atmosfera? Po, grumbullim jemi. Atmosfera është normale si para çdo derbi. Një ndeshje që normalisht nuk ka nevojë karikim sepse derbin vetvete është ndeshja që është ndeshja më e pritshme reklama kampionatit shqiptar dhe karikimi për këtë ndeshje vjen nga brenda. E kuptoj, e ndjen, ti ke qenë dhe vetë futbolist në periudhën kur janë luajtur derbit, madje ke qenë në të dy krahët e skuadrave, megjithëse një lidhje tjetër akoma më e madhe është me Partizanin, besoj nga ana jote personale. Le të flasim pak për krahasimin që mund të bësh me periudhën kur luaje në fush dhe tani, si ishe emocionet? Po, normalisht kur jenë në fush, emocionet janë më të mëdhaja. Aq më tepër që për mua në këtë profesion është fillimi. Edhe më duhet mësohem, por gjithsesi kur jam fush normalisht emocionet edhe, domethënë atë emocionet edhe i nxjerr me lojën. Kurse në pankin është pak më ndryshe sepse nuk e ku ti shpresh si thua emocionet, duhet të jesh më i qetë, duhet të jesh gati për çdo situatë që mund të sjellë loja për të ndihmu sa do pak trajnerin apo pjesën tjetër stafit apo dhe lojtarët. Kur them si ishe emocionet, ndoshta do doja një krahasim nga ana juaj në lidhje me periudhën kur ju keni qenë futbollistë tani që shihni futbollistët aktual. Po krahasimi është ky që normalisht emocionet janë pranishme, nuk diskutohet. Si në fush, e thash si në fush edhe në pankin. Normalisht derbi tjeb atë kënaqësinë veçantë që do ta përjetosh gjithmonë. Aq më tepër e thash edhe më sipër kur sapo jam ndarë nga pjesa fushës dhe emocionet janë përsëri të pranishme, por normalisht jo ai sa ishin kur isha në fushën lojës. E kuptoj qartë. Në fakt, renditja në tabelën e klasifikimit në vendin e dytë Partizani me një pikë më pak se Teuta, ndoshta e bën akoma më të rëndësishëm derbin, akoma më me përgjegjësi? Po, normalisht ndeshja merr më shumë vlera sepse lojë janë objektivat dhe të dyja skuadra luajnë për objektivat e tyre. Ne normalisht kemi në favorin tonë, po ta quaj rezultatin e tre ndeshjeve, sepse gjatë këtij edicioni kemi dalë dy herë fitues edhe një herë kemi dalë barazim. Normalisht shpresojmë që inshallah edhe këtë derbi ta kurorzojmë me fitore për të vazhduar vrazhdën e këtyre rezultateve pozitive, apo dhe për të qenë më afër objektivave që ne kemi.
Kalari, ju jeni praktikant i fesë muslimane, do doja edhe t'ju uroja në këtë ditë të rëndësishme gëzuar festën e Bajramit. Sa e vështirë ka qenë për disa futbollistë të Partizanit, të cilët gjatë kësaj periudhe me kalendar të ngjeshur edhe kanë agjëruar? Po normalisht vështirësia qëndron sepse do kesh gjatë këtij muaji normalisht do kesh një tjetër regjim, do ushqesh me orare të veçanta, por futbollistët apo ata që janë praktikant fes mundohen si thush që atë fuqi fizike ta kompensojnë nëpërmjet fuqisë që psikologjikisht e kërkojnë nga Zoti i tyre. Normalisht është pak e vështirë sepse po ta mendosh apo po ta krahasosh me lojtarë që luajnë kampionate të tjera, i kanë mundësitë e rikuperimit nëpërmjet suplementeve, nëpërmjet metodave të ndryshme. Kurse në Shqipëri futbollistët, sepse kam qenë edhe vetë, domethënë se tani është më e lehtë për mua kur kam qenë në fushën e lojës, normalisht që vështirësia që ndron. Themi sinqert dhe themi realist. Janë munduar, më aq sa futbollistët e Partizanit janë munduar që të bëjnë maksimumin, domethënë të regjimi i tyre të jetë gati perfekt dhe të impenjohen maksimalisht për të përballuar intensitetin e stërvitjeve apo dhe të ndeshjeve, aq më tepër që edhe kalendari i kësaj faze ka qenë mjaft i ngjeshur. E kuptoj, por para se të ndajemi së bashku, Kalari, do doja të të pyesja edhe në lidhje me situatën që përkalon në klubi i Partizanit, nuk e di se si po përjetojnë këto javë të fundit për para mbyllje se kampionatit me Teutën fare pranë, javën e ardhshme keni një ndeshje me ta? Po përjetojnë normalisht në një mënyrë që si që janë përjetuar dhe edhe javët e fundit, sepse optimisti si thua na bën mënyra lojës që ne kemi zhvilluar në ndeshjet e fundit. Veçanërisht performanca që kemi treguar në ndeshjet e fundit dhe kjo na bën jashtëzakonisht shumë optimist për ndeshjen e sotme apo edhe për ndeshjet që janë vazhdim që shpresoj duke filluar nga sot, shpresoj që t'i kurorëzojmë me fitore, inshallah. Kalari, të falenderoj vërtet shumë për këtë ndërhyrje në Breaking. Unë e njoh edhe di shumë mirë situatën se sa e vështirë është të kesh një lidhje live në një program vetëm pak orë përpara një ndeshje kaq të rëndësishme. Dhe gëzuar Bajramin. Faleminderit si Dorela dhe unë doja t'i uroja të gjithë shqiptarëve, veçanërisht besimtarëve të fesë muslimane, gëzuar Fitër Bajramin edhe qoftë një vit i mbar me sa më pak siklete dhe shpresoj që gjithë këto që kemi kaluar këto vështirësi të mbarojnë. Faleminderit Kalari. Ishim në një lidhje direkte me zëvendës trajnerin e Partizanit. Jo pa qëllim është zgjedhur Kalari për këtë lidhje direkte në Breaking. Pas pak do të kemi edhe Gentian Muçën nga ana e Tiranës, ish kapitenin Bardhe Blu. Janë zgjedhur jo pa qëllim këta dy persona, kjo për shkak se të dy në fakt janë praktikantë të fesë muslimane dhe në këtë ditë të rëndësishme për ta, siç është Bajrami, padyshim edhe mesazhet që ata përcjellin, jo vetëm për tifozët e secilës skuadre, por për gjithë shqiptarët janë të rëndësishme. Luhet ndeshja më kryesore e kategorisë superiore, Partizani Tirana, dhe normalisht duhet kishim dy figura të dy klubeve. Kalari nuk nguron në fakt të shpreh edhe emocionet që ka ndjerë vetë si futbollist në atë periudhë, por mbi të gjitha edhe tani në rolin e zëvendës trajnerit, ku duket se të paktën nga ajo që ai shprehu, situata është më e vështirë, duke qenë se emocionet janë edhe më të mëdha pasi nuk mund të çlirohet dhe të shpreh ato në fushën e lojës. Do të jemi tani me Gentian Muçën, i cili sigurisht do të ndajë edhe ai opinionin e tij lidhur me derbin Tirana-Partizani, sfidën kryesore të javës së 33 të kategorisë superiore, edhe njërë tjetër e kujtoj në orën 19:00 në stadiumin e Air Albania, sigurisht pa praninë e tifozëve vijon të luhet, do të luhet derbi Partizani-Tirana. I gjen skuadrat në situata të ndryshme, Partizani vetëm një pik larg Kreut, larg Teutës, i duhet patjetër të vijojë të mbajë ritmin dhe të fitojë këtë sfidë për të pasur një ndeshje direkte javën e ardhshme me Teutën. Në këtë moment do të flasim për Tiranën. Gentian Muça, të përshëndes. Faleminderit që jeni në Breaking. Përshëndetje, faleminderit juve për ftesën. Pak çaste më parë, Muça isha në një lidhje direkte me Kalarin, jo pa qëllim, duke pasur parasysh faktin që ai është praktikant i fesë muslimane, ashtu si dhe ju, apo jo? Gëzuar festën. Faleminderit shumë, gëzuar mbarësi për të gjithë.
Nuk e di si ishe derbin në ditën e Bajramit? Me thënë drejtën, mirë do ishte t'ishte pushim, ashtu si kurse në lanë edhe neve në Kosovë pushim. Gjithse si është ndeshë shumë rëndësishme, që pritet me shumë entuziasm dhe do vendosi fatet e të dyjave skuadrave pas për këtë kampionatit, po ashtu dhe gazet për në Europë. E kuptoj qartë. Në fakt, të lutem nëse mund të më bësh një krahasim të kohës kur absolutisht ke qenë vetë pjesë e Tiranës, se çfarë përcjell derbi, duket sikur ka një lloj trysnie. Pak më herët Kalari po thoshte kemi të paktën avantazhin që nuk kemi mundur në asnjë ndeshje këtë sezon me Tiranën. E vuan Tirana presionin? Do të thoja që Tirana e ka në favor punën e presionit kësaj herë, pasi Partizani është ai që lufton për ato objektivat më dhon, nëse Tirana, okay, e din që është treni i fundit për Europën, për të shpresuar për Europën, por besoj se kjo do jetë në favorin e tyre për të shprehur më mirë dhe presoj të jetë në krahun e Partizanit, mendoj. Për sa i përket atmosferës, sigurisht pa tifozat, edhe derbi më i fortë i jetë, jo vetëm derbi jon, ka të ftohtësinë, cilës i mungon stadiumit, i mungon lojtarëve, emocionet sigurisht janë në një tjetër nivel, pasi të shohësh atë stadium të boshatisur, apo ta bësh krahasimin me atë të vitit kaluar, ku kisha fatin dhe kënaqësinë të luaj, është si nata me ditën. Muça, sa e vështirë është për një futbollist i cili agjiron të luaj kaq shumë ndeshje në një kalendar kaq të ngjeshur? Me thënë të vërtetën, kjo është edhe pak, unë kam thënë më përpara që ka të bëjë me besimin, por gjithashtu është edhe një farë përgjësie për sa i përket kundrejt bashkëlojtarëve. Pasi duke si kur ti, oke, okay, më vërtet që një opse luan temperaturat të larta, kondicion jot nuk do jetë, se do jetë në nivel. Dhe për këtë arsye kur them përgjësia është kundrejt bashkëlojtarëve për të mos dëmtuar skuadrën, kjo është. Në të tilla raste është e vështirë për jetë së vërtetës, ndërsa kur them që ka të bëjë me besimin, ndodh që disa herë, edhe kur je, sa po ke ngrënë, po themi nuk jemi agjërim, performon më dobës se sa kur jemi agjërim. Pastaj është relative, kështë. Është relative, pa dyshim. Në fakt, së bashku Muça mund të flasim edhe sigurisht për situatën në tabelën e klasifikimit. Nuk e di se si e sheh garën për titull, vetëm një pik Partizani larg Teutës, megjithatë tabela e klasifikimit është e ngjeshur, jo vetëm Partizani, por edhe Laçi apo Vllaznia mund ta tentojnë. Është e vërtet, edhe pse nuk e kam parë si favorite për qenë për hisë e vërtetës të janën, shpresoj që të bëjë një surprizë duke filluar nga sot, duke parë dhe favorin që ka në bazë të kalendarit të javëve të ardhshme, ka kalendar më të lehtë sa kundërshtarët, por bendoj që do ndahet midis Partizanit dhe Teutës. Si ke parë Orges Shenjë në drejtimin e Tiranës? Më vjen mirë që gjërat janë qetësuar me anën e trajnerit, pra me Gesit, edhe i dëshiroj suksese. Mendoj se ka mbajtur presionin larg skuadrës, ka qenë ai përgjegjës, po themi kryesor, jo vetëm brenda, por edhe jashtë fushës, dhe kjo gjë është përkthyer edhe në rezultate. Do bëjmë një parashikim të fundit? Me shumë dëshirë 1-0 për Tiranën, po them se do dalin 0-0. Mendon se del 0-0 njësoj si herën e fundit në Air Albania? Po, besoj se frika për të mos ta humbur ndeshjen do ndikoj në rezultat final. Muça, shumë faleminderit që ishe në breaking dhe që le të themi ndoshta të ndërprem në këtë ditë të festës së Bajramit nga Dreka, apo jo? Ju falenderoj unë, jeni të justifikuar. Faleminderit Muça, ishim në lidhje direkte edhe me ish-kapitenin e Tiranës Gentian Muça, i cili aktualisht luan për klubin e Prishtinës, nuk i ndahet ngjyrave bardhë dhe blu. Mos harojmë që në datën 25 prill, ditën e zgjedhjeve, ai kandidonte për Partinë Demokratike, ndërsa gjithashtu një nga arsyet kryesore sepse u zgjodh pikërisht Muça dhe Kalari sot në këtë lidhje për të folur për derbin Tirana-Partizani, ka të bëjë me faktin se të dy janë ushtrues të fesë myslimane dhe praktikant për atë fesë myslimane dhe sigurisht mesazhet që ata përcjellin për të gjithë besimtarët janë të vlefshme. Në fakt breaking sot ka nisur pikërisht me festën e Bajramit, duke i uruar të gjithë shqiptarëve këtë festë. Kemi pasur lidhje direkte nga qytetet të ndryshme të Shqipërisë për të
përcjell atmosferën nga kudo ku festojnë të gjithë shqiptarët për mbi të gjitha për të treguar dhe harmoninë fetare që ka në çdo familje shqiptare. Më pas në vijim kemi folur edhe për hetimin që SPAK po bën ndaj çdo pjesëtari të familjes Berisha. Kemi pasur një panel duke marrë të gjitha çështjet një nga një. Më pas kemi folur sigurisht edhe për gazetën Koha Jon, mori një vëmendje të veçantë në 30 vjetorin e saj. Kemi pasur në lidhje direkte gazetarë të cilët kanë qenë pjesë e gazetës Koha Jon duke treguar edhe vështirësitë që kanë kaluar në atë periudhë kur ishin gazetar pikërisht të gazetës Koha Jon. Në vijim kemi pasur sigurisht edhe një hapësirë dedikuar pandemisë COVID-19 dhe arsyes apo faktit se sa negative është që në momentin që çdo shqiptar udhëton jashtë vendit i kërkohet një tampon, por të gjithë turistët apo shqiptarët që vinë në Shqipëri nuk e kanë të nevojshëm diçka të tillë. Në fund sigurisht nuk mund të kalonte pa vëmendjen tonë edhe derbi ku ditën e sotme në orën 19:00 Partizani e Tirana luaj në stadiumin e Air Albania, duke uruar që ta keni shijuar gjithçka sa i takon programit sot, por duke ju kujtuar që të vijoni të qëndroni me Top News për të gjitha lajmet e fundit. Edhe një herë tjetër përfitoj nga rasti t'ju uroj të gjithë besimtarëve musliman gëzuar festën e Fitr Bajramit. Bashkë do të qemi nesër në orën 10 sërish.